Sot, ishë Ministri Medisit Lefter Koka do të pyetet nga prokurorët e SPAK lidhur me qështjen e inceneratorve. Ishë Ministri u arestua 4 muaj më parë për korupcion dhe shpërdurim dhe tyre. Këto janë akuzat që janë ngritur ndajti lidhur me ndërtimin e inceneratorit e Elbasanit. Një dit më parë, prokurorët moro në pyetje, edhe ishtë deputetin socialist Alqi Blako, lidhur me aferën e 4.9 milion eurove me inceneratorit e Fjeri dhe Elbasanit. Në dëshmën e ti, Blako ka mohuar që të ketë rol vendimarës për inceneratorit. Për të folur më gjërësisht lidhur me atë shpar pritet të ndodhë sot, kemi në studio gazetare juri, në Jurin Zolbenja, Gjeva Irgjë, Mina Mirëm Gjezgjë, falim dhe në studio. Shpar pritet të ndodhë sot? Në orën 10, ishë ministri pritet, ishë ministri Kota, koka pritet dalë para përgurëve të spak për të marrë në pyetje në lidhje me inceneratorin e fjerit. Pasi, arestimet e fundit të cilat u krye nga përgurëja e posaqme, janë pikërish këtë, për këtë kontrat, përveç zotit koka një dit më parë dëshmin ka dhën dhe Alqi Blako, ishë sekretari përgjishëm i ministrisë, Zoti Blaku ka, ka, ka mbajtur një qëndrim më hues nda jakuzave të ngritur nga përgurria e posaqme, si pas ti në cilësine e sekretari të përgjishëm të Ministrisë së Mjedisit, është vetëm një për cjelë në këtë rast, pasi Zotit Blako konkretisht ka qënë i akuzuar për tjetërsimin e, e vëndit ku është nërtuar incineratori në i firit, tjetërsimin e destinacionit kësaj toke, nga toke arë në toke trual, si pas ti të gjithë procedurën e, e kësaj të gjithë procedurën e ka bërë një komision në ngritur në pikërish në Ministrinë e Mjedisit, a i vetëm e ka, e, ka marrë këtë procedurë të, të ndjekur nga komisionit dhe më pas e ka përcil këshillit të ministrave, i cili më pas ka bërë dhe ndryshimin përfundimtar të kësaj prone nga tokë arë në tokë trual, ku më pas ju dha mundësia për të ndërtuar inceneratori firit. Në lidhje, me, në lidhje me në momentin kur në inceneratorin e tiranës ka qeni punësuar babaj Alqi Blakos, sa i ka sjaruar se këj projekt nuk ka lidhje me, me incineratorin e firit, Klodian Zoto nuk është as administrator, as pronar, as aksioner, apo të të ketë në një funksion tjetër në këto incinerator, por si pas ti edhe, edhe në këtë rast, baba i ti është larguar në momentin që është artuar kontrata e firit, këshu që, që ë, nuk ka pasur ndikim si pas ë, ë, Alqi Blakos, nësa përgurria pretendon komplet të kundërtën, pretendon që babaj Alqi Blakos është paguar pikërisht rreth 120 apo 150.000 euro pikërisht në lidhje është konsideruar si një korupcion dhe për këtë arsye është sekuestruar edhe një apartament në Tiranë. Për për të qëndruar tek Zoti Koka, pasi në cilësinë e e ministrit ndoshta edhe përgjegjësia por edhe edhe akuza që ka ngritur apo faktimi që i ka bërë akuzës SPAK, duke të sigur ka pak pozit më të rënduar, si pas prokurorve duke, duke filluar që tek inceneratori senatorje Elbasanit, a i ka përfituar rreth 3.6 milion apo 3.7 milion euro të cilat janë korupcion si pas përgurisë posaqme dhe është, është gritur një skeme cila ka të bëjmë me mënyrën se si janë kryrë punimet në këtë inceneratorin Elbasanit, ku të afërma apo dhe lidhje të shoqërorët të Zotit Koka kanë hapur kompani dhe më pas këto ka, ko, kompani kanë marë punë nga inceneratori Elbasanit, uh, por në fakt ato punime nuk janë kryer kur, dhe këto para si pas pak janë uh, korupcion. Gjevi ti the që uh, Zoti Koka akuzohet uh, fillimisht është arrestuar për inceneratorin e Elbasanit, por sot do të pyetet për inceneratorin e Fierit. Ka dyshime që ai është i përfshirë dhe në aferën e inceneratorit të Fierit, po kryen hetime për inceneratorin e Fierit, krazat i të Elbasanit, që farë pëndodhë? Po uh, atër, uh, edhe për inceneratorin e fjerit, nda i Zotit Koka ka një masë sigurie të, të kërkuar dhe të miratuar, të kërkuar nga përguria dhe të miratuar nga gjukata, për inceneratorin e fjerit. Uh, si pas përgurorve të spark, është e njëta skem si në rasin e basanit, por në rasin e fjerit, Zotit Koka, uh, si pas përgurorve, ka përfituar rrëth 1.2 milion euro rrëshvet, që në total bën uh, rrëth 5 milion euro. Ka qënë e njëta skem të afrëm dhe apo edhe familjarët të ti kanë apur kompani dhe kanë kryrë punime fiktive si pas përgurorve në inceneratorin e fjerit, por në fakt këto janë para të të kaluara për, për korupcion. Ndërsa ndaj Zotit Koka a, rëndon dhe një tjetër akus përveç korupcionit dhe shpërdorimit të detyres, është ajo e pastrimit të, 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 të parave më, më, më shqip. Kështu që Zoti Koka do të përgjigjet sot për inceneratorin e firit, pasi e nështë edhe ngutja e përgurisë Renaldo ka të bëjë që në i farë mënyre do të japi drejtim shpet kësaj, kësaj qështje, nështë ta mund kemi në kore e kore dërgimin e kësaj qështje në gjysh, e cila është një procedurë e cila nuk kryet shpesh nga përguria shqiptare, petimet zvaritën pa fund, për ndoshta marja në pyetje e aktorve kryesor shpet e shpet nga përguria e posaqme, kërkon që le temi vendimi, vendimin për të dërguar në gjysh ta po të amari shumë shpejt. Po cilë ka qënë pare... qëndrimi që... që... Pa. <gjë> për para se të ndodhë kjo, që par hapa është duhet në ndjek pas kësa i mari në pyët të zotit koka spak deri në dërguar i në qështës në gjysh? Atër janë një sërë persona që do të merë në pyët e, nuk, nuk është vetëm zotit Blaku apo edhe zotit koko, koka janë komision, komisioni cili ka kryrë gjithë dhe primtarin hartimin e kontratave në Ministrinë e Mjedisit, zyrtar tjerë tullet të, të ksaj ministrije, por edhe të disa institucionet tjera, pasi kontratat e inceneratorve kanë kaluar në disa ministri, Ministrija e Financave është ajo kërësoria, pasi nga aty dalim parat, sigurisht ndoshta këtë jetim, ose fokus i mëj madhë, ndoshta i përguris do tjetë edhe në inceneratorin e tiranës, por duhet, duhet thënë në gjithë ka që inceneratorit e, e Firit edhe të Elbasanit kanë një ka një ndryshim nga inceneratori i Tiranës, është ndryshe kontrata e këtyre dy inceneratorëve, ata u janë partneritet publik privat ku shteti e parat, ndërsa inceneratori i Tiranës është një kontrat shërbimi ku qytetarët të Tiranës paguajnë 29.05 euro tonë për ton për incenerim edhe për grumbullim në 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 sharë. Kështu që kontrata e Tiranës është më e gjatë, është 30 vjeçare ndërsa kontratat e firit dhe Elbasanit kanë baruar dhe shteti i ka paguar kompanitë. Në e Elbasanit janë paguar të 26 milion eurot, ndoshta në rasin e firit janë diku të 30 e, milion euro. Kjo ndoshta është edhe pikpytja e madhe që kanë e, që kanë e, njerëzit që cimi qytetarve është që spaku ndërhynë gjithmonë në fund të këtyre kontratave. Rasti Elbasanit është e, i til, ku janë paguar gjitha aparat, por edhe i firit është i til, kështu që ndoshta Tirana ka këtë specifikën tjetër që ne paguajmë paguajmë vit pas viti, kështu që ndryshon e, mënyra e pagesës. Cili ka qenë argumenti me cilin është mbrojtur zoti Koka përpara prokurorëve gjatë marrjeve të tij në pyetje apo gjatë dëshmive të tij? Çfarë ka deklaruar ai? ë atëherë zoti Koka në cilësinë ministrit e, ka deklaruar që të, të gjitha shkresat e, në i farë mënyrë dhe ajit njëtë në brojtje ka si si alë që blako, pasi ndoshta mund të jetë edhe normale kjo mënyrë në pasi ata janë titular të institucionit dhe nuk mund të meren me, me gjitha shkresat të cilat duen, duen artuar në, një, në, në kontratat të tila. Kështu që e, pasi shteti funksionon në mënyrë zinxhir sipas tyre dhe nuk mund të jetë përgjegjësia tek, tek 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 një person po, apo pa ai lexon një njëri shkresat në këtë administratën tonë se Alchi Blako ka firmosur nuk e ka parë, Lefter Koka ka firmosur se ka parë, Krymesi Rama tha mua më vjen një mall me shkresë, unë vetëm i firmos dhe nuk i lexoj. <laughs> po por ndoshta do fill, duhet fi, të filloj të ndryshoj dhe e, edhe mënyra si funksionon administrata, pasi si personat të cilët janë posh këtëre personave, janë mjaftë të rëndësishëm, pasi nuk duhet që të firmohë si pa tha shefi, kupton, se në fund fare rëndësi, rëndësi ka jo firma në fund, edhe në i farë mënyrë mund të ketë të drejtë qoftë ministri, alë që blago, apo edhe kërë ministri. Sa të akonë Elbasani dhe firit të pritet këtë arësimet të reje gjëtë këtëre ditve? Tani, ndoshta mund të ketë, por në nuatjen time, Mendoj që jo, e, pasi janë thuaj se timet mbaruara, nuk nuk mendoj që mund të ketë ndonjë zhvillim ose më mirë nuk mund të ketë ndonjë arrestim i cili neve mund të na bëjë përshtypje edhe nëse ndodh kam përshtypjen do të jetë një niveli i mjaft ulët që nuk do nuk do përbëj lajm. Ndërsa Tirana nuk dit ta them, është ndryshe, ndoshta hetimi mund të jetë më kompleks, është kontratë shërbimi, e, administratorët nuk janë të njëjtë me me Klodian Zoton që është në Fierë dhe në Elbasan, apo Stella Gugalia, kështu që është një gjë komplet në dryshe, kështu që duhet pritur ndosha dhe për Tiranën, por... Ka një njoftim nga spak që ka një jetim për incineratorin e Tiranë, se kemi parë disa padi nga Lëvizë Socialiste për Integrim, nga Partia Demokratike, nga Nisë Mathurje, për edhe për incineratorin e Tiranës. Ka njësur jetim e spak? Në spak ka një jetim për incineratorin e Tiranës, e ka të regjistruar, ndosha kjo është procedur të një dhe jo të gjithë mund të kuptojnë, e ka të registruar si vepër penale, jo në ngarkim të personave të cilët mund të kënë kryer vepër penale, është regjistruar për shpërdorimin e dëtyrës dhe të korupcionit, pak nga kalzimet që ka bërë Lëvizja Socialiste për integrim, apo edhe e raporti cili dërgoj Komisioni Parlamentar dujavët e fundit, kështu që kemi një etim si vepër penale jo ndaj personave të cilët mund të kënë kryer korupcion. pasi i kalzimet e lësëis edhe, edhe të komisionit parlamentar nga hanë e pozitës janë me emra konkret. Gjeli shumë falim derit për gjitha informacionet që përco dhe shumë se që pare do të ndodhe dhe me këtë marjë në pyve tjetë të zotit koka sot nga spak. Falim derit. Falim derit.